Planiri i rritjes për Balkanin për endemorit, cili përfshin 6 miljarde euro granta dhe kredijet dhe synon të sijlë përfitime për vëndet e Balkanin për endemorit për parëndarësime dhe bashkimin në Europërën, u prezentua në fund të javë në Ministerialin e Shkupit. Planiri i dekleruar më pardhen në Iran, synon nëzitjen e rritjes ekonomike dhe përshpetimin e konvergjensës socioekonomike me së Balkanin për endemorit dhe bashkimit Europian. Në emër qeverisë shqiptare, ministri Ervin Mete shpreu mirënjohje ndaj Bashkimit Evropian për planin e ritëritjes, si dhe vlerësoi këtë si një mbështetje që vjen në një moment kritik për rajonin dhe Europën. Fokus i reformave të mëtejshme duhet të ketë një qasje në drejtim të biznesit, në mënyrë që të letësohet mënyra e të bërit biznes dhe të përmjërsohet klima e biznesit, të mundësohet aksesimi i tregu të bashkimit e Europian për para se të ndodhë integrimi, të përshpejtohet procesi integrimit dhe konvergjenca e vendeve të Balkani përëndimor me vendet e bashkimit e Europian. në ministerialisht e dhe e shtetit dhe krye negociatoria Malinda Duka. Plani i ri i rritjes është një platformë kyçe që do të nxis mëtej ajxhendën e reformave, e cila në Shqipëri është në linjë me kërkesat e Bashkimit Evropian për anërsimin dhe planin e ri të rritjes. Shqipëria shpreh angazhimin për rritjen e përpjekjeve për të përshpejtuar ritmin e reformave kombëtare. Ka qenë takimi i 10 i Forumit të Procesit Berlinese, zhvilluar në qytetin shqiptar, që solli një fokusim në ndryshimin e strategjisë së Bashkimit Evropian në rritjen e integrimit ekonomik rajonal.